Shikues të radio televizionit të Utaj, ja ku rikthyem në studio, qëndrojmë në pjesën e dytë të emisionit të mëngjesit ditë e rene, do të vijojmë tashmë me temën dhe të ftuarin e ditës. Me neve sot në studio në emisionit të mëngjesit është Ali Bardhi, krye imami Bashkësisë Islame, ku si temi kemi përzgjedhur të flasim për mevludet, ku Bashkësia Islame ka organizuar kohëve të fundit disa prej tyre. Mirë mëngjesi dhe faleminderit që jeni sot me neve. Mirë mëngjesi, gjithë teleshikuesve kudo që ndodhen. I përshëndes. Selamu alejkum, rahmetullahi brekatu. Paqja mëshira të madhi Zot qofë mi gjithë ata. Mirë se erdhët edhe njëherë dhe faleminderit për ftesën që keni pranuar. Ju faleminderit edhe juve gjithmonë që na gjendeni pranë. Jeni të mirë se ardhur. Na tregoni pak cili ishte qëllimi kryesor i organizimit të mevludeve të fundit në Ulqin që ka organizuar Bashkësia Islame. Po, si çdo vit, si çka qenë traditë, qysh në fillimit të organizimit të islamit nga aspekti institucional, gjithmonë kanë ekzistu. Pra të më thonë datat e shenume, për festet e shenume, dhe për ditët e shenume, aktivitetet e ndryshme, ku një ndër ta, si aktivitet kulturore fetarë, që mund të quaj, ashtë edhe organizimi me vludeve, që bëhat në qytetin tonë, por edhe në gjithë botën islame, ku do, ile sot, jo vetëm botën islame, por edhe në Evropë edhe në shtetet e bashkuara të Amerikës, bëhet një organizim i tillë. Këto organizime që ne i bëjmë, vazhdimisht ka një lloj tradicioni që është vendosur në vendin tonë, për ndryshim mu ka në vendet tjera, ekzistojnë edhe format tjera të festimit e kësaj dite, po them, në ana kulturore. Si ka ndikuar, nëse mund të ju shkëpus këto, të më tregoni, si ka ndikuar kjo aktivitet në komunitetin lokal të Ulqinit dhe si e presin xhamati një organizim të tillë? Në qovë se do të flasë qysh ma për para, ma heret, unë do të shtoj se në xhamia, do të thotë, për të pare në herë futin gjuhet e kombëve. Sepse, si shta që me regull, do më thanë, qoftë ezani, qoftë namazi, lutje për atë që bëhet, gjitha bëhen në gjuhën e Koranit. Dhe për të pare në herë, do më thanë, kombët e tjera të cilët kalojnë në islam, përveç arabëve, ku sot për sot do të thuja që kombet jo arabe, janë me shumë se sa arabet sot në islam. Pra duke fillu nga Australia, Malezia, Indonezia, Singapuri, e duke arë në vendet tona, pra që pjesa e Azisë qëndrore, më të toja më ndej, deri në Balkan, në Evropë, janë shumë vendet e cilet nuk janë arabë. Dhe këta kanë gjithë edhe një mënyrë, normalisht, e lirë, pra që nuk është ritual në kuptimin e adhurimit që mbet nga koha e pejgamberit a.s. është një ritual në kuptimin kulturor, do të thoja, kulturor, me cilet futet në xhami, pra duke i përfshin edhe gjuhët e kombëve. Pra për të parën herë, do të thoja, është një reformë e madhe kulturore për muslimanët e botës, për muslimanët jo arab sidomos. Por kjo ka fillu edhe ma heret, dhe thoja, edhe me arabet, ka fillu në Egjipt për shemë ku janë arabet, ka fillu dhe Damaska dhe në vendet tjera, nëtërisht, që cilët ishin arab, dhe më thonë që ku edhe ata kanë pas mënyrat e tyne, se si e kanë organizu, por mënyra ma që ka mbet në përgjithësi në vendet e botës, është mënyra ku i dedikohet me një loj krijimtarie, si që është për shumë rasti i mevludit, se mevludit është krijimtari. Pra, ku njërjo, me anë të inspirimit ti, atësaj botë kuptimit ti që ka për pejgamberin e selam, por referuar gjithë një, e qoftë të historisë islame, po qoftë të haditheve të pejgamberit a.s. ta përshkruj me nevargje. Dhe stili
Në toja qysh heret bile, edhe stilin e rapsodve ta në tire, e kanë pas me vargjet shprehun. Pra, në përmjet një vargot, ka pas shumë domethënje, apo pas ati vargu ka pas shumë nën kuptime. Atëherë, edhe me vludi, si çdo rresht i ti, i cili është, ka kuptimin e vetë. Edhe referencën e vetë, qoftë në Kur'an, në hadithet e pejgamberit, alayhi salatu wasalam, dhe kështu me rall e përshkruan në formën më të bukur. Do të shtoja që poezia në Islam nuk është ndaluar dhe krijimtaria pra nuk është ndaluar për faktin se në vetën kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam i kanë shkruar, i kanë thur vargje të bukura Muhamedit alayhi salatu wasalam, si për shembull Hasan bin Thabit, Honza, etj. Që kanë qenë disa poetë që njihen, dhe më thonë, në historinë islame, se cilet me atë dashninë e tyne, edhe me atë aftësinë e tyne për ta paracit në tekst, një gjë, sepse njëri ju mund ketë njëja shumë të mëdha, por nuk din që ti parëqes ato. Pa ta jonë edhe një veçanë që të njërës din që ta shprehin atë dashnin e Muhammedit a.s. Por gjithsesi, edhe pse ne, dhe më thonë njeriu mundohet që ta përshkruaj Muhammedit a.s. me dashnin më të madhe që ka për te, përsëri pejgamberi a.s. qëndron mbi këta, sepse pejgamberi a.s. ju nep kuptim edhe vargjeve të shkruame për Muhammedin a.s. Kështu që do të thoja që do të kemi dy çështje, do të thoja. Një është çështja e datës, e ditës, po themi na, kujtimit të ditës, e cila është pjesë natyrisht kulturore, por edhe mënyrat e shprehjes, mënyrat e paraqitjes se dashnisë për pejgamberin alayhis salam, gjithë cili aty pastaj është diçka që është njerëzore, por mënyrën më të bukur më e paraqit. Por gjithsesi në kornizat e shëriatit islam, po the. Dhe më thonë, nuk bëhat fjallë për diçka në tekstet e me vluteve që nuk janë të regullta, apo nuk kanë egzistu si mendime të ulemave për gjatë shekujve. Si është e bashkësia islame rëndësin e traditës se me vludit në ruajtjen e identitetit fetar dhe kulturor në qytetin e Ulqinit? Gjithmonë e ka pas bashkia islame në momentet caktume, në momentet caktume, kur ka pas ato krizat e vetë, da të thoja, që do mos periudhën e komunizmit, kur është zbe, si çdo kund, dhe njerëzit nuk i kanë, ose nuk kanë pas mundësi që t'i frekuentojnë xhamit, me përjashtim të ndonjë klaset ultë, sepse klasa ma nalt, nuk është leju që të shkojnë xhami, klasa që kanë hynë administratë apo tjerë, po janë lënë më shumë njerëzit më të thjeshtë, të cilët pa në këtë formë. Por ka ekzistuar dita e Mevludit, apo edhe në muajin e Ramazanit kur ka qenë kjo paraqitja e lihej sherifat apo shymës së pejgamberit alayhis salam. Gjithë njerëzit kanë dalë në atë ditë. Pra askush s'ka mujtë që atë ditë t'i ndalojë ta njerëz. Pra të kanë qenë dy data, dy shënime, naturisht edhe bajramet, që nuk i preashtoj ato janë kërësoret, të cilat me këto dy momente, në këto dy momente, i gjithë popli ka dalë nga ajo se qka ne edhe këshohim në arkivin tonë, por edhe qëna për qëllin hoqëllartë. Kanë qenë të vërë partë në një falë formë. Pa, edhe përveç saj, kjo aspekt, pra më që aspekti kulturor, ku njeriut i ka diftu që jenë nga përkatsia islame, jenë musliman. Sepse, imagino si kur në jetën tonë përdiqme, mos shofim as një herë, as në një aktivitet fetar, apo edhe në shpia tonë, dhe ka qenë edhe traditë që imami me shku në shtëpia, për shembull i ka lezu një pjesë nga Kurani, apo një kambyllë, një hatme, një gjë. Gjitha këto, edhe pse shihen ndoshta sot me synin tjetër, ato kanë qenë mënyrat të cilat, traditët të cilat e kanë njoftu familjen me besimin e vetë.
në përmjet imamit. Sepse literatur nuk ka pas, libra nuk ka pas, kanë qenë cenzurume në një farë mënyre, por edhe të shkrume nuk ka pas në gjuhën Shqipe, shumë pak libra, si, dhe thoja, si çdo fe, dhe më hënë, që kena të poplujnë, shumë pak libra, dhe gjitha këto, dhe më thonë, njerëzit nuk kanë pas mundësi se ku të komunikonin me besimin e tyne. Andaj, kjo ishte një moment i mirë, ku njerëzit, në përmjet tekstit, me vludit, në xhamia, njoftoheshin me Muhammedin alayhis salam, njoftoheshin me veprimtarinë, me veprimtarinë e tij. Më së shumti, kjo është i përket do të thoja aspektit kulturor në kuptimin, por që natyrisht sevapë kanë te, sepse ne dërgojmë selavate, lexojmë Kur'an, flasim fjalë të bukura, flasim fjalë të mira, ligjërojmë. Pra për gjitha këto ka argument që ka sevapë edhe në rastet e tjera. Gjatë ditëve tjera, domthonë, gjatë ditëve kur nuk bëhet fjalë për lindjen e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Janë një pjesë e popullit apo edhe njerëzve, nëse mund të them kështu, që me vludin e shohin nga një këndvështrim tjetër që ndoshta, nëse mund të them, është nuk është mirë, ndoshta edhe të bëhet apo gabimi, është edhe haram. Gabimi aty ku është ose mos marrveshje do të thoja. Mos marrveshja nuk është se s'ka, nuk bëhet fjalë për një mosmarrveshje, po keq kuptim unë mendoj. Sepse ato mendojnë që me vludin e paraqesin vetëm si ibadet. Dhe ibadet e dihet se si janë, dhe ma namazi është namaz i cili është i përcaktuar nga koha e pejgamberit alayhis salam apo shumë tjera. Por nëse lejohet që të shtojë diçka tjetër. Edhe në rastet që janë të direkt, jo në njërë tërthorazi me qeshtet fetare, sahabët që kanë ardhë me pas, apo të tjiret, kanë vendosë disa regula. Kanë vendosë regula të cilat janë tashme në mënyrën e adhurimit. Për shembull, ne sot kemi hutbet, që i kemi ditën e gjumë. Ezani i dytë, cili këndohet në brenda, nuk ka qenë kohën e pejgamberit alayhis salam. Por është në kohën e Hazreti Osmanit, pra sahab. Apo rastet e tjera kur kemi me koleksionimin e haditheve, mbledhjen e fjalës pejgamberit alayhis salam, traditës tij. Ato nuk kanë ekzistuar në kohën e pejgamberit alayhis salam. Kanë vazhduar me pas. Bile edhe Kur'ani i cili në transmetime që na vjen, gjithsesi ka debate për këtë çështje, por edhe kur çohet halifi i parë, Ebu Bekri që ta mbledh në një mushaf si i themi na, sepse deri në atë kohë nuk ishte me pjesë, e kundërshtuan, bile e kundërshtoi halifi që i vjen pas. Hazreti Omeri e kundërshtoi dhe tha, që i të bëjë një gjë që se ka bërë pejgamberi alayhis salam. Dhe ky i shpjegon arsyen dhe natyrisht ata binin dakord. Pra domethënë është një zgjidhje që i bëhet. Apo edhe raste të tjera, për shembull ku kemi namazin e Tarawis. Namazet që vijnë me imam. Pra domethënë ata nuk kanë qenë me përpara, bile Muhammedi Islam e kanë alu, që tosh për shkak se mos të mendojnë njerëzit se do bëhet namazi farës, edhe natën e tretë nuk del. Por kjo me pas në kohën e Hazreti Omerit e vazhdo një gjatë tjilë. Do shtoj edhe gjatë këta që ndëlidhët me datën. Kur vendosët Hazreti Omerit që të vendosë kalendarin e hijri, që i themi në kalendarin islam, sepse në kohën e Muhammed e Islam nuk kemi kalendar. Asë në kohën e Abu Bekrit nuk kemi kalendar. Këte që mendojmë që ecim ne kalendarin hijri. Kanë ekzistu mujt, kanë ecë dhe më hënë referu Hanes, pra që ka qenë tradit të këta, se këtë ne ka qenë tradit me djelë, dhe më hënë, me ditët e djelët, për atë arsy jënë edhe në rëshimet, por gjitha cili popull, dhe më hënë, dy kanë qenë referencat, ose të djelë, ose të Hanes, si trupa qëllor, dhe më hënë. Dhe ata kanë vazhdu me Hanë, po për në kohën e që fillon startan, dhe më hënë, duhet gjenhe data, e shenimi, e një date me cilën do të filloj shteti, do të filloj shteti normalisht, shteti musliman në atë kohë. Do të filloj një datë, edhe muslimanët do të fillonin. Dhe ndër tjera, kur diskutojnë për datën, janë disa versionet të cilat jepen, disa opcionet të cilat jepen. Një ndërta është hijreti, që mbet aktual, por një pjesë e sahabëve e paraqiten edhe lindjen e Muhamedit alayhis salam. Ata vendosim në momentin e lindjes së Muhamedit alayhis salam. Gjithsesi nuk gjeti mbështetje ky mendim, por pi sahabëve ishin ata të cilët e prezantuan edhe apo propozuan një gjë të tillë.
Pra çfarë do të thotë se nuk duhen që të marrën gjitha këto në diçka që nuk e ka bën pejgamberi dhe çdo gjë ka përfunduar. Dhe un thashë edhe më përpara, Mevludi nuk është nuk është në kategorinë e ibadetit, nuk është namaz, nuk është agjerim. Është pjesë kulturore. Është pjesë kulturore mes shumtit, me të cilën edhe pse kulturë ne mendojmë që marrim savape për këtyne, për i veprimeve tyne. Pra, dhe në këtë mënyrë domethënë duhet që të shpjegohet kjo. Dhe po ta shihni vetë pejgamberin Islam në ditën e lindjes të ka veçu. Pra domethënë ka thënë unë kam lindë ditën e hanë, prandaj e agjeroj ditën e hanë. Bile edhe ditën e ajte e ka agjeru, dhe ka thonë që është mirë dhe besimtarët më agjeru ditën e. Apo rasti i lindjes ti, dhe më thonë, vlerësohet edhe prej ata që ishin aty në Mekë, për shembull, agja i vetë për shembull, kur mërë lajmin e lindjes ti, më bënë disa korban, thoron, të varëfër, liron skleber që ishte në atë kohë për këtë gëzim të madh që ka fituar nipin e vet. Dhe Muhamedi alayhis salam thonë se për çdo të hane, për anë transmetime që janë në koleksionet e haditheve. Dhe për çdo të hane është mirë që të agjerohet. Jo vetëm që është mirë, po për këtë veprim që bën xhaxha i tij, për këtë veprim ai do të ketë lehtësim në varrin e tij. Pra vetëm për këtë veprim. Ku ju do të thoni se është një çast, një moment kur ka lind, por nuk përsëritet kjo me vite të tjera. Edhe ti, kjo tash është çështje kulturore. Po ta shihni në edhe në kohët pejgamberit selam, se duhet lexohet jeta e Muhamedit alayhis salam. Dhe ne fatkeqësisht në librat tona, në gjuhën shqipe e kemi të selektuar jetën e Muhamedit alayhis salam. Me librat që punohen, nuk punohen në mënyrë të detajuar ku merren shumë aspekte të jetës Muhamedit alayhis salam, edhe ana kulturore e tij. Për shembull, në kohën e pejgamberit Islam ka qenë traditë, por ne sot nuk e zbatojmë më atë gjë, që në xhamia ka pas lojna të cilat janë lojna e shpatave, për shembull. Ku kanë dalë me shpata ato, si i kanë për shembull kreshnikët tanë për shembull, eposi kreshnikëve. Pra domthon ka pas apo me kuaj ku kanë bën. Po të shtimi i botës sot ato do thonë e habitshme do të thotë. Po është çështje kulturore do thonë. Edhe ne si kombe të tjera, si kombe të tjera që jemi jashtë arabëve, ne mendojmë që është një mënyrë mirë ku ne të vendosë, apo një mënyrë mirë gjatë historisë, do të thoja, ku është vendosë gjuha shqipe, apo gjuha të kombeve të tjera në xhamia. Pra i kanë lanë hapsin gjithë cili kombë me endi vetën e pjesë të institucionit. Nëse mund të dalë pak edhe të ju pyes ju si krye imami bashkësisë islame, cilat janë këto që do të keni planet që do të jeni në vazhdim? Ne kemi pas, dhe më thonë, dy organizime tradicionale në vendin tonë të thjeshta, në kuptimin pa u egzageru, në kuptimin e thjesht, ku janë mledhë gjemati, besimtarët, e kemi pas dy mevlude, pra një në xhamin e dhjetarëve dhe tjetri në xhamin e Kleznes. Në ditët ne vijim për gjatë muajit, ndoshta dhe do të vazhdoj edhe me pas, do të ketë mevlutit të tjera në xhamit e tjera. Natyrisht do të ketë këto tradit për... To e në tradit që shma për para dhe vazhdojt një që e tjilë. Me pas, do të ketë edhe ndonjë organizim tjera, ndonjë salë ku mas shumëtit do të ketë ligjerime. Pa. Pra ligjerime të cilat përshkruajnë jetën e Muhamedit alayhi salatu vesselam në mënyrat shkencore, mënyrat duke u referuar burimeve historike, duke u referuar traditës jetës së tij, domethënë, dhe më shumë këto data duhet të shfryzohen që xhamati besimtar të njihen nga më afër me Muhamedit alayhi salatu vesselam, sepse ne e kemi vënë praktik apo ekspraktik që në organizimin që bëhet në Mevlut ka ligjërat që përshkruhet jeta e Muhamedit alayhis salam, sjelljet e tij, porositë e tij, që na ka lënë amanetet e tij etj. Pra domthon, këto janë një mënyrë e mirë që ne edhe si besimtarë mund të njoftojmë ta. Të gjitha këto që na i tregove dhe kanë qenë një mbledhje të them kështu për të gjithë këto mevlyde, janë të interesuar xhamati për këto mevlyde dhe si mikpritjen? Xhamati në kuptimin nuk është, ne
do të klasim shtu haptas, gjemati nuk është se nuk është interesum për me vlot, por gjemati në përgjithsi, njerëzit, kjo kohë e ka ndoshta si rezultati aktualiteteve të kohës, të man, këto qeshtet qysh mbas pandemis, kemi një nërëshim të njerëzit do të toja, ajo që ka vrejet. Mm-hmm. Nuk është bëhat fjalë vetëm për këto aktivitetet që ne kemi, por bëhat fjalë për çdo aktivitet në qytet. Po. Dhe më thonë, ka një rënje të interesimit. Dhe më thonë, në që se tu organizohet në qytet një mbledhje me poet, apo një mbledhje ku vjen një, po të thuje, një dietar, apo dikush tjetër, prezenca është një aftë do të thoja me një numër të numër të kufizuar, me ato interesime të cilët gjithë cili kush sa interesohet. Nuk them që kemi kundërshtar të Mevlutit, nuk ka qyteti për pak, një numër shumë i pak, por neglizhenca. Neglizhenca dhe do të thoja si çdo aspekt tjetër, domethënë do të ka ndiku dhe në gjitha sferat e jetës, do të thoj. Si e shihni brezin e ri? A ka gjemati brez të ri dhe sa janë ato të interesuar? Po ka gjemati brez të ri, por edhe gjemati që është gjemati cili e frekuenton gjeman, pra dhe më thonë atë që ka ashtë që nuk duhet lehet, dhe më thonë si që është namazi gjemas, edhe më ndej dhe më thonë nuk i shahet e njerëz më, në kuptimin fatkeqësisht në aktivitit e tjera. Kështu që nga kjo ne shohim që dhe më thonë vetëm krynat urdin kryesor dhe nuk i keti mo ato asne program, asne aktivitet e tjera, asne frekuentimin e vakteve gjatë ditës. Pra, është një numër i pakt në grahasim ma që ka është në qytet. Po, si që thash ma për para, kjo koha ka sjallë këte. Do mohon, kjo, po them kohën që ne e kemi sjallë në këte mënyrë, me këto ndikimet të ndryshme, atëherë, janë edhe to këti klikimet rrjetet sociale me cilat janë informacionet të cilat i hepen të shpejta, pa u analizu dhe pa u diktu dhe edhe njëri u të ato i mjaftojnë, dhe mon mendjen e ti, e thot, a po ajo, dhe mon nuk kam kohë që të merrem për ta analizu një qeshtje, sepse analiza do në kohë, do në ledzim, do në angazhim, për kushtim, gjatë që njerëzit tonë dhe koha asisojit që në cilën ndodhemi në një dinamik tjetër, dhe më hanë, askush nuk ka kohë me që ka më marë. Dhe më hanë, edhe për këte, edhe për këte të i ditë këte gjë, dhe më thanë, njerëzit e cilët punojnë punë tjera, nuk duhet që, dhe më hanë, naturisht, ata duhet të interesohen që të lezojnë, po jo me dhanë fetva, jo me dhanë vendime. Dhe kjo është fatkesia jonë që ne shohim sot, sepse ai njerëjo shkon xhamin, peskot, po thëmi na, e frekonton xhamin, lexon diçka, por ai nuk e njihet lami. Ai mund të jetojë vet, domethënë. Mund të ta gjejë një mënyrë për me jetu në bazë të asaj çfarë di. Asaj se çka shef, por edhe atë çka shef, sepse mund të lexojë gjithçka me të cilat ai mund të dalë në përfundime të gabuara. Sepse tash në kohën e fundit ka informacione. Ka informacione të tjera, prandaj duhet personi i cili merret me atë lami. Ma atë dek. Dhe më thonë, në këtë rast në qovë se bëhet fjallë për qeshtin fetare, janë hoxhëllarët, profesorët të ndryshëm, të cilët i shërbejnë në zjarës edhe të hoxhëllarëve, edhe të tjerëve, dhe më thonë, ulemat, si dhe mina, por ashtu vlenë edhe për qeshtet tjera. Dhe më thonë, historianet duhet merën historianet. Nuk është kjo se është nalume për të tjeret, por është e vështirë. Edhe është lamia e tyre, edhe lamia e tyre duhet të ndahet. Për shembull, edhe gazetaria ka profesionin e vet, edhe gjitha këto ndegjet e veta, për shembull, gjitha cila elektronika, elektrika, për shembull. Ato dihet, ka njerëz të cilët ne i shohim për shembull që vendosin gjithë rrymën mbrenda shtëpisë, por ata nuk janë profesor, sepse ata të cilët e kanë studiuar këtë shkencë, do të thotë, ata kanë informacion më bollshëm dhe në situata të ndryshme kur mund të komplikohet një çështje, ata din në bazë të rregullit në shkencë islamike që kanë mësuar lëndën e tyre. E ndërsa njeriu i cili mund të jetë vetëm punëtor i thjeshtë i cili e zbaton atë projekt, nuk është projektues. Pra domthonjë çdo lami e ka këtë vetën. Prandaj edhe në çështjet e fesë
njerëzit duhet të lexojnë, të punojnë në këtë drejtim që mënyra të furnizohen një farë mënyre me dije elementare, por jo që të dajnë fetva. Jo që të nisen me këtë që të shti, kjo është bidat, kjo me vluti nuk është, etjere etjere, sepse tu ka njësër qeshesh me cilat ti duesh me mërrit dheri të aja. E të mëhanë ti nuk më të mërishme të ajo me një qeshe që ti e këndi gju një muhabet dikonda po një qeshe. Pa tjetër, atëherë është më i mirë gjithmonë hullumtimi dhe lezimi për të... E kur mërin e hullumtimi dhe kur shehtë është ti që edhe në qeshe tira, sahabet, por edhe brezat me pas, kanë vendos regula, atëherë ti do të thushë, kush e vendos regullin? A vendos të është ti pejgamberi regullin? Apo e vendosin edhe ato që janë me pas? Atëherë në që ose ata e vendosin me pas, atë janë sahabe, naturisht, sahabe janë. Por edhe ata si sahabe janë njerës në fundë, atë nuk kanë marë shpallje për Zotit. Që me e vendos një regull të ri aty. Në që ose e vendoset e zani, po rastet e tjera, si që i cekim në fillim, atëherë kush, në ose se ka vendos pejgamberi, e vendos sahabiu, po në regull sahabiu ka vendos, se sahabiu është më afer pejgamberi, dhe zna, normalisht që ka jetu me te. Por, a mund të vend sahabiu një regull fetar? Shtrohet pyetja. Atëherë nuk mundet me vu sahabiu. Pra mundet me vu Allahu dhe pejgamberi i tij prej Allahut xhaleshanu. Dhe të tjerë të ishin. Sepse më pas nuk ka më mbaron shpallje. Dhe çdo gjë që bëhet më pas është produkt i njerëzve. Patjetër. Pra, këtu do të e kategorizoj edhe rastin e Mevludit, është një produkt që vjen kulturor, një proces i gjatë që është, dhe ne nuk e dina se si, por ajo që do tjetë edhe mesajji i kësaj, i këti, kësaj bisede, që ne gjatë ty në ditve, mundohemi që të ledzojmë me shumë për jetën e Muhammed e Islam, sepse nëse në mujnë Ramazanit, i themi mujnë Koranit që i ledzojmë Koranin, një praktik, kultur, të bëjmë kultur të vetën, që në mujnë Rebjule vetë lexojmë maksimalisht për Muhammedin e Islam, për jetën e ti, veprimtarinë e ti. Sepse atëherë do kemi qasje ma të pastër, ma do të kuptojmë ma mirë Muhammedin e Islam, kush ishte ai, si ishte ai, çfarë rrethanash, si u rrit, si u zhvillu, si ardhe pejgamber dhe ku, si u përhap besimit e këta afërmit e ti, si e përqoj besimin të këtë tjeret, si është si fe, si besim që është universal, për nuk ishte vetëm për ata aty, që ju ka ardhë, sepse këti ke besime sot, si që është për shemull e besimi i hebrej, për shemull jahudive, ata kanë të kufizumë brenda llojit vetë, pra nuk fëtanë aji të tjeret, pra ka vetëm aty. Pra këtu e veçanë Muhammedin a.s. se Muhammedin nuk vjen vetëm për Mekasit e Medinasit, por vjen për gjithë, sepse e shojmë në praktikën e ti, që aji ka qenë një prej ftuesve në Islam edhe për popujt e tjerë. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit ditë e re dhe folëm së bashku për të gjitha këto tema që i cekëm në pjesë të shkurtra. Faleminderit edhe njëherë që ishit me neve dhe përsëri urojmë që t'ju kemë. Ju falenderoj juve, televizionit tuaj dhe gjithmonë në gëzime. Uroj gjithë besimtarët që këtë muaj ta kalojnë me lezime rrëth biografisë jetës e frimtarisë pejgamberit tonë të dashën Muhammedit alehi salatu vë selam, dhe gjithë cilin në mënyrat e veta të kontriboj të nxjarë një fukara, një jetim, ku do të mëhanë të dhurojnë për hirë të lindis e Muhammedit alehi salatu vë selam, sepse aj e ka vequ lindin e ti, ashtu si që ka vequ edhe Hazreti Isau lindin e ti me cilin e gjem në Kur'an. Pra, që ofë beku dita që thot në Kur'an që përmendet, dita që unë linë dhe thot Hazreti Isau. Në këtë mënyrë dhe më thonë, Kur'ani e përmendë, pra, lutjen, doan, me cilin Hazreti Isau i bëhat në Kur'an. Pra, linë dhe se ti, ditë se kur i vjen shpallë dhe vdekje se ti i bile, që ofë beku dhe më thonë dita. Pra, aje e veçonë, dhe Muhammed e R.S. Natyrisht që e veçonë lindin e ti, dhe duke ditë këte gjanë, e të mundohemi që për hatër të lindjes e tine, për këte mirësi që Allahu Gjeleshanu i ka që njërzimit, ne të kontribuojmë në mënyrat të ndryshme,
me dhurime të ndryshme të fukarave, shtresave, nevoj për këto ditë, natyrisht do të ketë sevap ai personi i cili realizon një gjatë.